Apoi re kostumi mirë kryeministrit kurthe. Si kryeministri, si kryeministri po. Besoj shumë që e ka pasur. Puca ti përdor shpesh. Puca të ngushta. Është ka një mbështetje e qytetarëve të mëdha që i jep komoditet. Por e kanë kuptuar një çështje që ende nuk e kanë kuptuar që ka kaluar ajo kohë e komoditetit. Gjithë bartësit e institucionet që vinë nga vetëvendosja, ose me mështetit vetëvendosjes, janë ka jetojnë ende në delirin e 14 shkurtit 2020-ës. Dë vjetë kaluan në qeverisje? Kaluan dë vjetë të gjysma, edhe një vetë mund përnohet, sepse viti përnohet të zgjedo, nuk mund është me kapë politikisht me bokur gjohet. Praktikisht në Kosovë kanë mejtë vetëm edhe 9 mujë punë.